del Presidente della Repubblica alla dottoressa Hilda Mula. Grazie. Presidenti i Republikës së Italisë Sergio Mattarella nderoi me urdhrin e yllit të Italisë sopranën e njohur shqiptare Hilda Mula. Ceremonia u mbajt në rezidencën e ambasadorit të Italisë në Tiranë dhe ky titull ju dorëzua nga ambasadori italian në Shqipëri, Fabrizio Bucci. Nella residenza italiana. Jam i lumtur që kam në rezidencën e ambasadës italiane artisten e madhe, një interpretuese të shkëlqyer të bel cantos, zonjën Hilda Mula. Motivacioni i këtij nderimi është për karrierën e saj të jashtëzakonshme si soprano e vlerësuar pa diskutim në Shqipëri, Itali dhe në botë, për përhapjen e kulturës, muzikës, artit dhe historisë italiane përmes operave të mëdha, të shkruar nga kompozitorët italianë dhe interpretuar në mënyrë të mrekullueshme prej saj në teatrot e të gjithë botës. Sopranoja shqiptare, edhe pse është nderuar me shumë çmime e vlerësime gjatë karrierës së saj, ky titull e ka prekur shumë për këtë arsye. Më ka prekur se pikërisht tregon që të gjithë ne artistët kemi nevojë për këtë kulturë të madhe italiane, për gjithë kompozitorët të cilët kanë qenë dhe janë shtyllat e artit tonë të kënduarit. Një dalje e parë mbas shumë muajsh është një njohje, të themi, e karrierës sime dhe më pëlqeu shumë motivacioni se është njohja e kontributit të artit italian, të bel cantos italiane që unë kam dhënë në botë. Do më thënë, vetë muzika, arti, nuk kanë kufi. Me gjitha të, u riktheve dhe vetë në kohë, për vetë faktin se ka qënë Italia, dera e parë nga hapën dyrët për ëndrat tuaja. Porta Italis është porta, vërtet porta e madhe. Më thënë, pa laboratorin, pa eksperiencen, pa komunikimin, pa gjuhën, pa bel canton italiane, nuk ekziston arti të kënduarit. Hilda Mula ka skalitur me zërin dhe interpretimin e saj skenik, krye heroinat e operas italiane, me skena të ndryshme të botës, por kur e vë të zgjedh, me styre, veçon Violetën. Rolet më të bukura, rolet që më kanë hapur dhe dyert kudo në botë, kanë qenë pikërisht Traviata e Giuseppe Verdit. Pasaj të kalojmë, do të them, me Puccinin, me La Bohème-n dhe me shumë vepra të tjera. I bëj edhe një omazh të gjithë kompozitorëve italian, të cilët kanë shkruar kaq bukur sa mbajnë artin dhe sot tek kësaj dite pikërisht me këtë repertoar. Hilda Mula kohë të fundit ka qenë shumë prezente në Kosovë. Ajo thotë se po kontribuon për diçka e cila do të mbahet më ngjatë. Është një detyrim i imi, pasi çfarë është një artist nëse nuk ka dhënë kontribut? Kontributi nuk është vetëm në skenë. Kontributi është të ndërtojmë diçka, të bëjmë diçka që të ngelet historike, të bëjmë diçka që të mbahet mend. Dhe projekti që po bëjmë do mbahet mend. Të shohim. Ceremonia nderimit për sopranën u mbajt me pak persona, në respekt të masave anti-Covid. Në këtë ceremoni simbolike, artisti u shoqërua nga bashorti, Hetem Ramadani dhe Bia Nina, si dhe disa miq të afërm, ku binte në sy edhe prezenca e tenorit të famshëm Sajmir Pirgu.